Ministrin e Arsimit këtu. Dhe e shoh jeni të lumtur deputetët e shumicës, pa edhe qeveria tash në 11:35 afër 12 e natës, domethënë s'na shek kush. Dhe ja arritëm qëllimin. Do ta kalojmë edhe këtë liç. Po ta keni një gjë, domethënë natën bën vetëm punë tek shija, krimin dhe hajnit. Kjo është më keq se sa krimi dhe hajnia që e bën. Se të kishe qenë ndo një gjë e mirë, ju të parët, në me thonë, do t'i pritë që këtu gjitha kamerat dhe televizionet dhe do t'i livdoshni, do t'i krenoshim ato që bëni. Po kështu më shefeni. Kjo është, fatkecisht, kemi të bëjmë me një qeveri që njët botrisht për politikat e saj të mbrapsht, që di vetëm t'i dënoj qytetarët e saj. Qeveri e cila nuk ka asnjë sukses në Mirfillt. Qeveri që vuan nga kompleksi, apo epshi, i vënjes në kontrol të çdo gjëje. Edhe ky ligj për arsimin e lartë ka të njëjtin qëllim, të kontrolloj dijen qeveria. Të kontrolloj dijen qeveria. E ky është misioni i pamundur. Tjeni të bindur, sepse kjo qeveri nuk ka kapacitet kontrolloj dijen. Për shkak se mesatarja diturisë kësaj qeverie sipas notave të diplomave të tyre mezi e kalon 6. Apo me shumë diploma mbi të cilat u hodh hije dyshimit se nuk janë si duhet. Por ky ligj dhe ky nen do të ketë pasoja të mëdha në arsim përveç studentit. Që në këtë rast ata janë më të pafajshëm. Studentit e shkret janë viktima, jo të vetë vetës, jo të familjes, por të një sistemi që ka si standard politizimin dhe partizimin e skajshëm të arsimit. Nuk mundet një qeveri tërsisht të dështuar si së shkjo e vëmëro bëdis, që kryon vetëm kaos vlerash, kaos pikash referimi, kaos në gjithësi, kaos në kultur, kaos gjithandej, të reformoj, apo të bëj revolucion me arsimin si që në thonë këta të bëdis. Sepse për të bërë revolucion në arsim, duhet një skuadrë shumë e përkushtuar. Skuadrë që udhëhiqet me drejtësi dhe largë pamësi. E mbi gjitha me shumë durim dhe me sens gjithë përfshirje. A ka BDI një skuadrë të tillë për revolucion? Fatkesisht jo, nuk ka. Ka vetëm skuadër për shkatrim dhe kapitulim. Dhe ky është kapitulimi përfundimtar radhë parë i arsimit Shqip dhe pastaj i arsimit në përgjithsinë Maqedoni. Është kapitulim sepse ministri i arsimit Shqiptar Vuamor Abëtar i le të mësojnë nga tekstet që i ofindojnë ata. Është kapitulim sepse ministri i arsimit nuk është në gjendje të ndryshoj as edhe një emër të shkollave me personalitete shqiptare. Është kapitulim sepse ministri i arsimit nuk është në gjendje të hap as edhe një paralele mësim në gjuhën shqipe, po vetëm ditë mbyll. Neres, Lisiçe, Manastir, Veles e kështu me radhë. Madje ministri i arsimit nuk është në gjendje as një drejtoresh të urdhëron të heqë paralelet fiktive të nxënësve maqedonas në shkollat ku nuk mëson asnjë etnitet tjetër. E ku për të mbajtur numrin e maqedonasve i detyron fëmijët shqiptar të mësojnë maqedonisht. Dhe ky ministër del këtu na mbron pakon e ligjeve për arsim dhe flet për cilësi. E nëse doni të flasim edhe për kushtet ku mësojnë nxënësit shqiptar, studentët, bëhet fara e qartë. Janë jashtë çdo standardi për vijimin normal të procesit edukativ arsimor. Për çfarë reforma flet ministri i BDI-s, për çfarë revolucioni, nuk e di. Po me që reformat e vëmëros i pranoni ju të BDI-s si tuajet, atëherë nuk ka problem, flasim edhe për këto reformë. A e keni idejën të ndruar deputet shumicës parlamentare se me propozimin për provimin shtetëror ju universitetet i shëndroni në vende
ku brenda mureve do t'jepët vetëm mësim, dhe në fund qeveria do t'jetë ajo që do të testoj djenin e studentëve. Pash, Zotin, ku t'i erdhë kjo në mend? Ku e gjetët këtë zgjedhje? Sepse bota nuk ka askund zgjedhje të tillë kaq të mençur. Kjo është vetëm nëse ndonjë nga ju ka parë ndonjë ëndër të keqe, edhe në mëngjes vendoset, hajtë ta provojmë një herë. Qeveria do të testoj cilësinë. Ju, shumica parlamentare, qeveria, ministrat të testoni cilësinë. Po ka një rregull thjesht kjo botë. Para se të kërkosh cilësi nga të tjerët, duhet të nisesh fillimisht nga vetë. Amendamenti jon ka të bëj pikrisht me këtë. Doni të testoni cilësitë? Hajde filloni nga vetvetë. Ti testojmë një herë kryetarët e partive politike. A kanë ndonjë cilësi? A dinë ndonjë gjë? Të vazhdojmë pas me ministrat, me deputetët. Se ne kemi deputet këtu që nuk di të bëj dallimin me Charles dhe Nexhat Agollit. A ka titull profesori. Dhe deri dje mësonte studentët. U bë gazi botës të bë selfie me Charles në dokumentu se është heroi i tij Nexhat Agolli. Që ka premtuar se do ta vendos mes shkupit, ende s'është ashkund. Kemi deputet që asnjëherë si kemi dëgjuar të flasin këtu. Ti testojmë cilësinë. Gjithë neve. Po ti testojmë edhe rektorët. Që disa prej tyre janë aty ku janë vetëm sepse kanë libres partijak. Pa asnjë merit tjetër. E që janë bashkë me ju më meritorët për rënimin e cilësisë në arsimin e lartë. Ti testojmë pastaj edhe të gjithë funksionarët tjerë me radhë. Të shohin çfarë cilësish kanë ata. Çfarë faji kanë studentët e shkret që arsimin ju e keni sjellë në këtë derexhi? Pse duan të dënohen ata? Keni parasysh një gjë. Arsimin në Maqedoni e shpëton vetëm një gjë. Demokracia. Arsimi duhet demokratizuar. Për ta demokratizuar, duhet tani, me një herë dhe përgjithmonë, ta mbyllni kapitullin e historisë së dhimbshme që po na kushton shumë. Ata të politizimit dhe partizimit të tej skajshëm të arsimit. E thash edhe gjë në pres konferencë, arsimi nuk është mundim, është vlerë, është dije, është kulturë. Problemet në arsim zgjidhen vetëm me autonomi të plotë të universiteteve, dhe me një shtet ligjor, e jo me suprimim të autonomisë dhe me politizim. Sepse fundja kjo qeveri jo vetëm që nuk di, por nuk ka as edhe kapacitet të bëjë një gjë të tillë. Në fund, mos haroni, ndaluni një çast dhe ju deputet që keni humb gjithë ditën sot dhe natën dhe jeni lodh, kjo është nënçmim që a bën qeveria, sepse nuk ka debat mirëfill këtu. Debati duhet zgjat disa ditë, po ndalni mendoni se çfarë po bën. Bëhet fjalë për arsimin e fëmijëve tanë. Kur vjen puna të arsimi fëmijëve, edhe ju detyrimisht duhet ta shihni të vërtetën në sy. Gabimet që i bëni sot, do kishte qenë mirë t'i paguani ju sot. E unë këtë nuk do kisha gjë kundra ma hiq. Por këto gabime, do t'i paguaj nesër fëmijët tanë. Të cilat jo vetëm që nuk e meritojnë këtë, por do ju mallkojnë në këtë botë e në atë tjetër. Prandaj nëse ka një fushë ku nuk mund të bëjmë asnjë shaka, dhe ku nuk mund të mbyllim mosit, por duhet ta shohim të vërtetën drejtën si është arsimi. Çështja është më serioze se sa duket. Sepse problemi i vërtet nuk është në arsim, por tek ju, tek qeveria, tek kodi mental i saj, tek antivlera që posedon. E që shumë shpesh dalin, në shesh, po ju gjithmonë doni t'i fshihni duke sulmuar ata që sinojnë të ndërtojnë vlerat e vërtet, i sulmoni universitetit. Zgjidhja e vetme për arsimin është investimi moral për demokratizimin dhe vendosjen e meritës i kriterin bazë.
Çdo gjë tjetër është shaka mundim dhe diskreditim për studentët. Reforma do të fillon nga vetvetja. Futoni një herë të gjithë në testim, shohim cilësitë tuaja, e më pas vendosim, nuk ka probleme dhe testim për studentët.